Mos kategorizimi i duhur i të dënuarve mbi popullimi qendrave të paraburgimit, keshtrajtimi të burgosurve, korrupsioni, kontrabanda e nepotizmi janë disa nga problemet me të cilat përballen burgjet e Kosovës. Kështu u tha gjatë prezantimit të raportit vjetor të drejtat e njeriut në institucionet korrektuese në Kosovë. Për neve, paraqes si shqetësim, apo duam të adresojmë në këtë konferencë, trajtimi më i mirë i dukurisë vetëlëndimeve dhe tentimeve të vetvrasjes në mesin e të dënuarve që nga njerë mund të përfundojnë fatkesisht edhe ma fatalitet. Janë edhe korupcioni, kontrabanda, nepotizmi e nga njerë edhe standartit dy feshta fatkesisht. Ende për shumë arsye, stafi korrektus mund të përdorë forcën fizike, mund të përdorë ofendimet verbale, kërcënimet, fyrjet, edhe ndonjë shantazh ose ndonjë pengesë ose mos adresim të ndonjë ankesë ose shqetësimi të personave të dënuar. Kjo kryesisht është me shprehur në qendrën korrektuese të Dubravës për shkak të shumë specifikave, mirë po ka probleme edhe në qendrën e paraburgimit. Në Lipjan kemi pasur dy raste të evidentuara të përdorimit të forcës, domethënë forcës së panevojshme nga stafi korrektues. Ne kërkojmë që mekanizmi ankesave, mekanizmat e raportimit të jenë të vendosur si duhet në këto institucione, dhe të dënuarit me njëherë të mund të raportojnë dhe të adresojnë këto probleme. Ndërsa përfaqësues të Ministrisë së Drejtësisë thanë se janë të përkushtuar në identifikimin dhe zgjidhjen e sfidave me të cilat përballet sistemi korrektues në Kosovë. Jemi plotësisht të dishëm që ka hala sfida, disa për tyre janë përmend raport, edhe na përballë këtyre sfidave kemi vetëm një përgjegjësi. Përgjegjësia jonë është që na këto sfida mos me masku, as mos me shef, por me identifikuar edhe ju jap zgjidhjen. Rasim Selmani nga Shërbimi Korrektues i Kosovës tha se pavarësisht nga përparimi i arritur në Shërbimin Korrektues, ende ka shumë sfida. Sfidat mund vinë çdo ditë, sepse individ caktuar, grupe caktuara, domethënë që hyjnë në këtë sistem si të burgosur, normalisht secili është paraqet një individualizëm vetë i cili kërkon trajtim. Qendra Kosovare për rehabilitimin e të mbijetuarve të torturës rekomandon që të sigurohet qëndrueshmëri e stafit menaxhues të institucioneve korrektuese, sistemimin e duhur të të dënuarve dhe të paraburgosurve, luftimin e kontrabandës si dhe rekomandime të tjera. Ata janë pak të motivuar,